mira. Sot. Tash, më atëherë ka qenë më lëshojë dyrë për me dorë. Ta tash jo më shërin ku vetë s'kan ku më ikë, duhet me luftu. Laj që pati Iraki, mërdro. Te negociata, do më thonë, si mas praktikës ndërkomtare, negociata zakonisht zgjasin. Për shembull, veç ndryshimi i emrit Maqedoni ndërmjet Greqis ka zgjat dikun 3 dekada. Edhe s'kan pas konflikt ndër me veti, veç emri, edhe kanë bërë blokada njëna atë tjetrës, mua në tërsu NATO, në bashkime Europiane dhe tjera. Dhe me thonë, nuk, negociatat nuk përfundojnë në mënyrë matematikore, dhe me thonë, këtë datë ose këtë ditë. Edhe në raport, Kosovë dhe Serbia të do të zgjasin. Çka më negocu tash? Do të zgjasin, domethënë, për shkak se ky vit është viti i zgjedhjeve edhe në Bashkinë Evropiane, shtetet bashkuara të Amerikës. Po çka më negocu? Çka më negocu nëse plani franco-gjerman është pranuar pi dy palëve? Po, po pavarësisht prej saj, për deri sa nuk ka në faktor. Do të marrësh pa shohë çok. Po, po marrëveshja është, a po marrëveshja është, a po normalizim? Po normalizim, po marrëveshja duhet të implementohet. Unë çka thash? Nëse marrëveshja implementohet, s'ka luftë. Kur të shesh flamurin e Kosovës në Beograd, dije që s'ka luftë, bravo. Për deri sa nuk ka faktor shtyc, nxec, faktor lobus, detyrus, edhe Shkopi, edhe Karota, edhe në raport sidomos me Serbinë kësaj radhe, se Kosova është e interesuar që shumë shpejt ta mbyllin çështën në Serbinë, për shkak se të integrohen bashkë Evropian, po, është është interes kombëtar i Kosovës me mbyll këto. Mirë, Serbia nuk është e interesuar, prandaj edhe do e don Karrotën. Sa më shumë që të afrohet bashkimit evropian, e don Karrotën me mbyll çështën në Kosovën. Ai do ta mban hapur. Viti 2024 nuk do të jesh prezidenc. Shumë. Për shkak se kemi zgjedhjet në mars, qeshor për Parlamentin Evropian, e kemen Shtetet Bashkuara të Amerikës, me gjasa në Kosovë shpallën zgjedhjet dhe nuk do të jetë vit shumë shpresues se do të ketë një faktor përcaktues. Por kishë edhe këto Davosit. Unë e pava edhe agjendën e Davosit, për shembull, të cilat kush morin pjesë pe figurat do kryesore. Për shembull, da e dim se në lindjen e mesme atje ka luftë mes Gazës edhe Izraelitëve. Nuk është as kush as i Gazës, as Ismail Hanije e as kush i Izraelit. Figura kryesore e cila tash në kodet gjeopolitike është Zelenski. Orë Komisioni Evropian, orë Shqiptarë për Sigurinë Nacionale, ka Katar, ka Kinë, ka vendeve arabe, mirë, por nuk janë asnjëri për ata. Dhe më thonë, çështja e Kosovës dhe Serbisë nuk është në top agendë. Sepse sikur të ishte top agendë, natyrisht se është çështje sigurisë rajonale, evropiane e tjera. Po, mirë, por nuk është top agendë. Po, përvalson nga niveli më i lartë. Po, absolutisht. Po. Është mirë që marrin pjesë me përvalsu politikat tona, interesin, imazhin tonë, diplomacinë tonë, qasjen tonë, fundja edhe nëse duhet për propagandë, me paraqit se bin bi shfarash. Kurti ta alarmon të situatën. Po. Pse po ndilidhen me zotin Kurti, kur thot shtet, qeveria amerikane, shitja e armatimin ndilidhet me qëllimet e politikës së jashme dhe sigurisë nacionale, sepse siguria ka të bëj edhe me luft, edhe me konflikt, edhe me parandalim lufte, edhe me vetë mbrojtje. Pse na duhet mi u frigu ka të shumë, jo që jena të zona, po me thonë që me tinglu, me lonë me në kuptu, që Zoti Kurti edhe Vjosa Osmani ku kanë luftë nxitëzit. Kur ata në fakt vetëm po tregojnë atë të tej dukshmën. Shikoj. E që është një Serbi agresive që stane, ka shumë rëndësi, ka shumë rëndësi te kauza. Do të thonë, a ka kauz, po supozojmë Serbia me sulm Kosovën. Nuk ka. Kush po thot? Po vetë ta prondë. Po thot jo, në Bruksel stanë integritetin territorial. Çysh po don me të kallzuën rrysh Zoti Lajçi? Ka metro nesër në orën 2. Mas pari, drejtat nëse... Qysh po do në mërësh me tregu? Rusia, për thos ose... njo si integritet territorial, stanjo sovranitet. Serbia njek politikat Rusis. Historikisht, ata për shamull... A e nje sovranitetin, a ban luftë Rusia. Shiko, kanë hynë Gjorgji, kanë hynë Ukrajin, hynë vene tjera duke i mbrojt pakicat ruse. Edhe në Moldavi kanë të njojtë në qasje. Qasja e Serbisë ka shi Kosovës është kjo, dhe mek mu interesu për pakicën serbe. Mirë po, kjo ka uzë, nuk dhez, për shkak se drejtat e njejët dhe drejtat e pakicave jonë si ma standardet bashkimit Europian, mandje pak për tjej. Serbët e Kosovë nuk janë të diskriminu në njërë që me pas ka uzë Serbia me sulmu qeverinë e Kosovës, shtetin e Kosovës, ushtinë e Kosovës me mbrojt pakicën serbe. Nuk ka ka uzë, se do Zoti Kurti mu qumi dhona Amerikanve, mos na shqit një gjavelina, se si dini u qëllimet, po shit na gjethe të ulive. Jo, se na e nga një spacor. Deklarata me Obrajonin ke këtja moderume. Dhe më nuk e shumë, dhe më thonë, nuk ke në farloj në i term që ishë përdojë shumë dramatik në deklarata në Obrajonit. Sa e përket armatimit. Mm-hmm. Tash dhe më thonë, këtu ka standarde. Nuk jo me ekspertisë siguris, po me mërmenja. Ka standarde, kur ka qenë ushtëria Kosovës, e jo në pasajë që ushtërisë që në Kosovës, të me këja armatimi o kanë, ai që ka qenë. Kur e shndruan forcat e sigurisë të Kosovës,
është në rritë shkala armatimit, pastaj, kur je bo ushtri e Kosovës, rritë ta me milimeta, qëfar tyte, tjera, tjera. Dhe më thonë, këta e në hapasapit. Po pëse du, shtetet e bashkuarat Amerikës mi t'ingrit, qyshtojnë vetë kapacitetet mbrojtëse, në që se ti nuk ki shiko. Armik, Potencial. Se nuk tjep Amerika me dhe që shtetet edhe poqin shtetet avatoshen edhe pave zhikral. O zot një. Ata kanë bje fjole që këtë Gjevelini që për përmenti. Jo, i Amerikanë. Po jo vetëm Gjevelini, po shtetet e bashkuarat Amerikës po dhëtë. Qëllimi politikës e jashtme dhe sigurisë nacionale është mbrojtja sovranitetit dhe integritetit të rëtjatë Kosovës në përmjet shqitjes se Gjevelinave që janë vetë mbrojtëse. Janë raketa misajnë skur mbëndër kundër tankse. Në regu, edhe një mi i lumë të që janë. Nuk ka, se është asimetrike kënë mbrojtje. Është kjo standard. Për shumë të Gjevelini e ka vdesh me i në deli në 2013. Po sta shetë Amerika në që se supozon që Kosova po do me nga shtë luft. Dhe nuk do thot që ti deli në 2013 edhe mos me nalë armatimin tonë. Edhe vendet që janë tërsisht në pache. Vashë dhe vimesht e kanë për shumë 5-10% Kryeministri Kosovës, apo establishmenti politik, presidentja, po nga shtje i kanë luft, ko kanë sulmus, e Amerika spedika, e për qëto dy qyshe kena mashtru Amerikën, me nashti në këtë programin e mbrojtjeve, të armëtimit, se Kosova ko ka shumë armitsore dhe sulmuse. Se është e karakter deklarativ, sepse, kur për shembull leadershipi se luften, vendim për luftën me orin politikajt, e zbatojnë ushtarak të dhe tjertë. Nëse për shembull ka një rrezik real, atëherë janë veprime tjera, për shembull ose siguria nacionale, ose Këshilli për Sigurinë Nacionale, ose sekretariati, ose Agjencia për Inteligjencë e Kosovës, ose policia, edhe gjithë mekanizmat duhet të mobilizojnë. Për ne është vetëm e karakter deklarativ. Jo, na skem po, ato po thotë pa ju, po na skem po. Jo, skem po. Përderisa pastaj duhet të mobilizojnë gjithë. Ata do të thotë që duhet me bë plan emergjenca, spitale, mjek. Ai duhet të thotë, nëse pa ju, po duhet të bëhet. Jo, nëse do ishte serioze deklarate, atëherë duhet veprime të tjera me pasumë rrah. Po ja ku është pa ju, po thotë që duhet bëhet. Po nëse